Në të vërtet, drejtësia është një temë e cila na sfidon të gjithëve, duke qenë se jemi njerëz, jemi krijesa me aftësi edhe mundësi të i mase të kufizuara, e të këtila janë edhe dijet tona, edhe dëshirat tona. Mirë po e pranojmë se të gjithë, pa përjashtim, jetojmë, përjetojmë dhe shërbehemi me gjithë ato të mira, të cilat vinë si rjedhoja asaj drejtësie hyjnore e cila funksionon në gjithësi, në këte që Zoti i Plotfuqishëm ka krijuar edhe ka bërë që të funksionoj. Sfida jonë si njerëz pa dyshim se është shumë e kufizuar dhe ajo është konform mundësive dhe përgjegjësive tona e pastaj kur futemi në këtë rreth të vogël, ne fatkesisht edhe aty marim në thu dhe ngecim, pra përjetojmë shumë ngecje. Në të vërtet, si kur të përpiqeshim të bëjmë një rënditje të atyre gjanave të rëndësishme që i dim si të mira dhe si të dobishme, madje njerëzit pavarësisht se si e kanë gjendjen e vetë, si e kanë halin e vetë, po drejtësin të gjithë e shohin si të mirë. Pra, nëse bëjmë një krahasim... Për vetë vetë mbetet një argument i fort. Po, pra. Nëse bëjmë një rënditje të gjithë aty në gjanave cilat i shohim për të mira dhe për të nevojshme në jetën tonë, mendoj se nuk do të gabojmë të konkludojmë se të gjithë së bashku do të vimë në përfundim se drejtësia është në krye të të gjitha të mirave. Ose... Bon, edhe të riformulojmë edhe të themi se drejtësia është shoqruesi ose emruesi i çdo gjoje që do të funksionoj në këtë botë. Allahu i plotfuqishëm drejtësin e ka kërkuar si në ato gjonat cilat janë shumë konkrete, nga njëherë në duken se janë detajet të stërholuara e jo rallë edhe të parëndësishme, nga se ne bëjmë krahasimin mes... po e zëm një maset caktuar qoftë që matet me pesh apo me vëllim, edhe themi s'ka gjarë nëse është 980 gram apo është 1 kg. Ndërsa Allah i madhruar insiston që drejtësia të respektohet s'ka i shmërisht edhe në këte.